Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini edhe në një tjetër personale në THD këtu në DigitAlb. Do të flasim sonte, do të bëjmë një rrugtim mbi artin e realizmit socialist dhe unë kam të ftuar në studio historianin dhe studiuesin e artit Ermir Hoxha. Mirëmbrëma Ermir, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Pikë së pari, urime për këtë botim të ndin, realizmi socialist shqiptar. Është një vëllim vërtet shumë interesant për cilin e do flasim. Por pikë së pari do doja të parashtronim dhe ta nisnim bisedën me këto debatet që kanë qenë mbi menjanimin apo zhdukjen e artit të realizmit socialist. Ti çfarë qëndrimi mban? Po, besoj të realizimi i këtij katalogu ishte pjesë e një qëndrimi, bile nuk ishte as qëndrim personal, por ishte qëndrim institucional. Pasi vetë katalogu ishte prodhimi i Galerisë Kombëtare të Arteve dhe është specifik për një periudhë shumë gjatë të artit me një super prodhim artistik. Kështu që vetë katalogu ishte një studim dhe humultim mbi atë fenomen dhe vlerësim patjetër për atë, edhe shpjegim për atë fenomen. Kështu që mendoj që përtej kësaj nuk mbetet shumë për të thënë. Atëherë, pse duhet ky katalog? Po, besoj që duhet shumë sepse është një periudhë e cila është tashmë është larg mjaftueshëm për të u gjykuar ftohtë. Dhe përveç kësaj, gjithmonë një produkt do të kuptohet si një produkt i cili takon brezave që janë ose brezave që do vinë. Dhe brezat që po vinë dhe brezat që janë nuk e njohin atë periudhë. E njohin atë periudhë sa njohin edhe periudhën Skënderbeu. Dhe duke gjykuar kështu, çdo gjë duhet të shpjeguar. Duhet të shpjeguar në ndarje kohore, në ndarje fenomenologjike, në stacionet që përcaktuan shumë gjëra dhe zigzagat politike që i dhanë formë dhe ngjyrë artit të shqiptar për gati gjysmë shekulli dhe nuk është periudhë e vogël. A ka interes bota për artin e kësaj periudhe? Në fakt, është një fenomen i cili në botë ka filluar të paraqesë interes, domos pas viteve 90, pasi mbaroi domethënë. Deri në atë periudhë, librat e historisë artit botëror pothuajse nuk e trajtonin fare realizmin socialist. Ashtu siç trajtonin shumë pak edhe artin bizantin. Perëndimi pak a shumë ka bërë një histori arti të vetvetes. Kurse për sa i përket produktit të botës lindore, gjysmës tjetër të botës, që u zhvillua gjatë luftës pas luftës së dytë botërore, pati një interes shumë pas së mos nga vendet perëndimore dhe filluan të bëheshin studime, filluan të bëheshin katalogje, të bëheshin ekspozita dhe një lum i madh koleksionistësh të cilët shkuan në vendet e lindjes për të blerë vepra të artit të realizmit socialist, kudo së mos në Bashkimin Sovjetik. Do e ndryshojmë pak mënyrën e bisedës son, sigurisht që unë do të pyes, por do të pyes duke u bazuar në për disa foto që ne do ndjekim ndërkohë në monitor të dy bashk. Shohim këtë foto të parë dhe flasim pak për fillimet e realizmit socialist në Shqipëri. Po, besoj që është interesante për studiuesit, aq sa është interesante dhe publikun e gjerë që realizmi socialist në Shqipëri nuk fillon direkt pas luftës së dytë botërore, pasi ishte pothuajse pamundur që të kuptohej edhe të implementohej direkt. Ishte një metodë artistike totalisht e re, ishte një format totalisht i panjohur për artistët shqiptar, të cilët duhet kemi parasysh që kanë studiuar në vendet e perëndimit. Artistët prezent në Tiranën e viteve 45-55 ishin artistë që kishin studiuar në Itali, në Francë, në Paris, siç është Sadi Kaceli për shembull, ose edhe në Athinë, që kanë studiuar disa prej tyre. Asnjëri prej tyre nuk e dinte as çfarë ishte realizmi socialist, as çfarë po kërkonte shteti në atë kohë. Kështu që edhe veprat që u bën ishin vepra politike, por nuk ishin atë qartësinë ideologjike që kërkohej. Kjo do fillonte do ndryshonte në momentin që në Shqipëri do ktheheshin studentët që studiuan në vendet e lindjes. Dhe ato ishin shumë, ishin rreth 4500. Jo të gjithë patjetër që studiuan për artin pamor, por shteti atë kohë investoi fuqimisht për një brez i cili dha, po themi, imazhin e ri vendit, ndërtoi socializmin në Shqipëri. Dhe këtu patjetër te arti kishte një pjesë vetën shumë të rëndësishme. Kështu që këtu fillon realizmi socialist. Në momentin që studentët shqiptar fillojnë të kthehen. Nuk jemi fare në këtë periudhë. Kjo është një periudhë për shembull kjo është një pikturë e bërë nga Nesbettin Zajmi, që është studiuar në Itali. Dhe është një nga pikturat e cilat tregon qartësi që artistët shqiptar të asaj kohe po mundoheshin të përshtateshin me temat e reja. Por tema në fuqinë e vet maksimale akoma nuk ka ardhur. Shohim foton e dytë. Këto janë partizanët, të famshmet partizan, stereotipet e partizanëve.
flasim pak për tiparet apo për veçoritë që duhet kishin. Si ishte stereotipi i partizanit në atë kohë? Në katalog më kam ndalur në shumë imazhe të cilat bashkohen gjitha bashkë dhe krijojnë një lloj mozaiku. Është një mozaik stereotipesh në fakt. Është një gjë që është prezente edhe në letërsi, edhe në kinematografi, edhe në artin pamor, me deficitet e veta patjetër. Unë vura re për shembull që tek imazhi i partizanit pothuajse mungonte gjithmonë imazhi një partizane me mjekër. Gjeta vetëm një. Edhe atë e vura të dytin, si shikoni, është personazh i lartë. Pasi mjekra ishte një shfaqje e huaj në stereotipizimin e imazhit në kohën e komunizmit. Kështu që duke qenë jo stereotip në jetën e përditshme, ai nuk mund të mbivendosej partizanëve. Kështu që partizanët si imazhe trajtohen gjithmonë janë të bukur, janë të shëndetshëm, janë vigoroz dhe janë me flokë të shkurtra, megjithanë me nofullat gjëra, asnjëherë nuk kanë syze, sepse syzet konsiderohen një element i cili çon ke miopia, çon ke strabizmi, çon fjalosh si një lloj mëkati fizik. Dhe të gjithë këto personazhe po të shikosh janë pothuajse njësoj të gjithë. Diferenca është me mustaqe ose pa mustaqe. Po, e vura re. Por ndërkohë kemi edhe stereotipin e figurës së partizanes. Pastaj është stereotipi i figurës së partizanes. Këto po flasim gjithmonë për figura pozitive, sepse ndarjet e mëdha në stereotipizimin e gjithë artit në kohën e komunizmit ishte midis personazheve pozitiv dhe negativ. Pozitivët janë gjithmonë të mirë dhe të bukurit, negativët janë gjithmonë të këqij dhe të shëmtuarit. Do flasim edhe për ato më vonë. Edhe krijon në ndarje po thepi e figurës së gruas, po ta shikoni është qartësisht i dukshëm, vajza është e re, është e bukur, është e qeshur dhe për më tepër të gjitha këto kanë një imazh shumë optimist për të ardhmen, sepse sytë e tyre, shikimet e tyre duhet të projektojnë ato që shteti, jo më fal, në atë kohë që lufta po personifikonte nëpërmjet të tyre. Kështu që lufta e tyre, idealet e tyre duhet të personifikohen portretet e tyre. Shohim një tjetër stereotip të realizmit socialist dhe janë pikërisht punëtorët. Kanë punëtorët. Punëtorët ishin simboli i ndërtimit të socializmit, kështu që ishte simboli i njeriu të ri. Që sigurisht që ndryshojnë shumë nga stereotipi i parë. Ndryshojnë shumë, por në esencë mbeten po ato, pasi janë thjesht hiqet kapelja dhe shalli i partizanit. Dhe të gjithë këto portrete janë pothuajse njësoj, dhe të gjithë janë të rinj, po të shikosh, të gjithë janë të bukur, janë të shëndetshëm. Asnjëri prej këtyre nuk ka më tashmë syze bëhet fjalë, as të flokët nuk i kanë të rëna për shembull. Modeli i flokëve është pothuajse i njëjtë, zakonisht preferohen flokët e ndarë anash. Dhe secili prej tyre ndryshon nga njëri tjetri në bazë të profesionit. Ai që është për shembull minator, naftëtar, ndërtues, pra teknikë ndërtimi, po themi. Ndryshon nga aksesorët, nga kapelet. Ndryshon nga aksesorët dhe nga veshjet. Është vetëm në mënyrë që ndryshon. Nëse imazhi do hapej, atëherë ne do shikonim edhe trupin, sepse trupi është mesazh politik në artin e realizmit socialist. Fjalë fiziku është një mesazh politik, është të qenit të statuor, të qenit i bukur, të qenit të shëndetshëm, të qenit vigoroz, është pjesë e të njëjtit mesazh, të njëjtit qëndrim që mban shtetin ndaj atij që konsideron ndërtues të idealit që ato duan të personifikojnë. Mirë, shkojmë në një tjetër foto për të parë një tjetër stereotip të asaj kohe. Ky është versioni femëror i punëtorëve, që shikojmë bëhet fjalë për të njëjtën gjë, stereotipet janë shumë të qarta. Gjithë arti i realizmit socialist është një art tmerrsisht i thjeshtë në esencë. Është i thjeshtë sepse i dedikohet njerëzve të thjeshtë, të cilët do ta kuptojnë ato. Nëse ai nuk kuptohet, pra nëse ka pikpyetje, nëse ka paqartësi, atëherë ai nuk është funksional. Qëllimi i artit të realizmit socialist është që shteti të materializojë ideologjinë. Është një art propagande. Kështu që ai në esencë mbetet të jetë funksional dhe të jetë i thjeshtë. Kështu që këto portrete vajzash thjesht duhet projektojnë atë pjesë të shoqërisë e cila bashkohet bashkë me stereotipin maskullor për ndërtimin e socializmit. Kaq thjesht është. Dhe duket sikur, nuk di, më duket mua, apo flokët këtu më shumë janë preferojnë të shkurtra apo të mbledhura? Zakonisht ndryshojnë në varësi, po, sepse partizanet patën edhe këtë elementin që prera gërshetit për shembull ishte një nga elementet e largimit nga bota e vajzës adoleshente në një vajzë e cila shkonte të luftonte për lirinë e dheut, kështu që flokët e gjata nuk i duheshin më. Prera flokëve ishte një akt edhe modernizimi, po edhe dhënjes vetes fizikisht drejt idealit,
Kurse në rastin këtu jemi tek punëtorët cilët mbledhen flokët sepse në punë ato mund të bëhen pisë etj. Kështu që është ka ardhur rradha e stereotipit të fëmijëve. Po, unë fura re që gjithë arti mund të ndaj shumë kollaj në stereotipe. Kështu në fakt funksionon dhe kinematografia. Nëse ne do shikonim me vëmendje filmat e kohës së komunizmit, shikonim që pothuajse asnjë personazh nuk del jashtë stereotipizimit. Të gjithë janë pjesë e një stereotipi. Si personazhet pozitiv, si personazhet negativ. Edhe janë më tepër. Për shembull, në artin pamor nuk ka personazhe negativ femra. Unë nuk kam parë, nuk kam gjetur akoma. Një personazh negativ femëror nuk kam gjetur. Është më vështirë ta pikturosh një personazh negativ se sa ta ndërtosh në një libër, në një roman, ose në një film. Që ti ke kohë ta ndërtosh personazhin, të japësh atij jetë, të japësh aksion, të japësh veprim. Kurse në artin pamor është më e thjeshtë, kështu që ato fillojnë nga shtresat më të vogla në moshë të shoqërisë, pra fëmijët, pastaj shkojnë tek pionerët, pastaj shkojnë tek të rinjt dhe pastaj shkojnë tek shoh dhe praninë e instrumentave tek fëmijët. Po, sepse janë kryesisht pikturat e viteve 70-80, kur shoqëria shqiptare tashmë është një shoqëri e cila e ka kaluar periudhën e ndërtimit të socializmit dhe po shijon frutet e socializmit. Dhe këto janë imazhe që konsiderohen imazhet e jetës moderne. Edhe në kinematografi është e njëjta gjë. Për shembull kemi filmin si Tavlante kërkon një motor, që është film tipik i një shoqërie që nuk ka problemet e luftës me kundërshtarin ose me të tjerët, por ka probleme sociale të zakonshme. Të kesh më shumë fëmijë ose më pak e tjerë. Shkojmë tek një tjetër stereotip. Figurat negative. Personazhet negative. Këto që edhe prekëm pak gjatë bisedës. Po, Këto duken të kanë një lloj shtrembërimi, hunda duket një tipar që i karakterizon më së shumti, duken si ato figurat e Disney, figurat negative të Disney, apo jo? Po, në fakt, imazhet negativ janë qartësisht të kundërtit të imazhit pozitiv. Flokët janë të rëna, zikomatikët janë shpesh o të tepruar ose të gropasur, po themi. Syt janë të zinj, balli shpesh është i ngushtë sepse shenjë inteligjencë të munguar. Dhe këtu stereotipet negative që shikoni përfshin edhe fasha historike të ndryshme. Fillojnë nga personazhet e botës osmane, tek ato pastaj kolaboracionistët në kohën e luftës së dytë botërore, ballistë apo forcat fashiste, po themi, si mund të gjermanët apo italianët. Dhe janë me syze ose pa syze, pa flok kryesisht, dhe me këto portrete të përçudnuara, le të themi. Mbaruam edhe me këto 4 stereotipe që pamë të partizanëve, të punëtorëve, të fëmijëve dhe të personazheve negative. Tani kalojmë pak tek një periudhë më liberale e viteve 70. Do të shohim edhe këtu foto sigurisht, kjo është foto parë. Po, kjo është një nga për ta ilustruar këtë periudhë. Më përfaqësuese të periudhës, cilët juve po flisni. Çfarë ndodhi në këtë flisni? periudhë? Cilat ishin ato rryma që erdhën apo frymëzimi i autorëve të asaj kohe? Në fakt, kjo periudhë ishte një periudhë kulmimi. Tiparet e para të një pikture ndryshe, të një pikture me përqasje moderne, fillon që në vitet 60, nga fillimet e viteve 60 e mesi viteve 60, dhe kulmon në 69-73. Kështu që periudha liberalizimit quhet kryesisht periudha 1969-1973. Pastaj vjen plenumi 4 dhe ajo de facto dhe de jure mbyllet, sepse shteti nuk lejon më, nuk toleron më eksperimentime të tilla. Bëhet fjalë për eksperimentime formale. Asnjëherë nuk cënohet tema. Për shembull, në pikturën që shohim këtu, ne kemi një portret, ne kemi imazhin e një punëtori, njësoj si të gjithë punëtorët e tjerë që ishin trajtuar në vitet 60. Edhe ato që do trajtoheshin më vonë në vitet 70 ose 80. Është një punëtor, është simboli ndërtuesi të socializmit, por trajtimi kromatik dhe formal i pikturës në këtë rast ndryshon shumë. Sepse artistët në këtë periudhë nga vetë shteti u lanë që të eksperimentonin. Bile u promovuan në gazeta, të asaj kohe, gazeta Drita shkruan shumë artikuj për tendencat e reja që po vinë në art, si një lloj fladi freskie, cili po sillte një frymë të re në artin shqiptar, që ishte kjo periudha liberalizimit. Dhe nuk ishte vetëm në artin pamor, por ishte kudo. Ishte në festivalin e 11, ishte në gratë me minifunde. Ishte në një atmosferë shumë liberale që përfshiu gjithë lirinë shqiptare. Ashtu në fakt siç ndodhet edhe nëpër botë, që është periudha ku brezi i ri po i kundërvihet brezit vjetër. Ato që quhen italisht quhen i fili dhe i fiori. Dhe është një revolucion social që po ndodhet kudo nëpër botë.
Në Shqipëri u pa shumë në artë më pa marë, derisa u mbyllë pastaj. Ula, për mendimin tim, ula në mënyrë të qëllimshme nga shteti, dhe pastaj po në mënyrë të qëllimshme u mbyllë. Kjo është një tjetër foto e asaj periudhe, apo jo? Po, kjo është një pikturë e vitit 1972, në mos gaboj, është Skënder Kamberit. Është një nga tablot tipike historike që quhen. Është një nga kompozimet më dinamike të kohës, një nga tablot më të mira të periudhës në fjalë. Kohët e fundit ka qenë e ekspozuar në Galerinë e Arteve. Është një nga ato piktura për cilat po flisnim, ku kërkimi formal i mbivendoset një teme të përcaktuar. Këtu bëjmë një tablo historike. Por dinamika fizike e trupit të njeriut në përplasje me njëri tjetrin dhe pjesa kromatike asaj që konsiderohet piktura e Vlorës është një nga elementët më personifikues të pikturës. A kemi në këtë periudhë edhe një ngjashmëri të këtyre tablove me... Po, paka shumë arti realizmit nga që ka super prodhim, ka më tepër siç duhet, edhe numri piktorëve në fakt arrin përmas të jashtëzakonshme. Vjen një pikë që pikturat përsërisin njëra tjetrën, sepse edhe piktorët shpesh ecën me modele, nuk është se janë gjithkohës në kërkim edhe në arritjen e një stilit personal. Stili, pothuajse në realizmin socialist ishte skajor, ishte shumë jo i kohës. Kjo pikturë për shembull është një nga përjashtimet e kohës, quhet një pikturë, është një pikturë e Diles, është një nga protagonistët absolut të periudhës që po flasim. Është para manifestimit quhet piktura. Në fakt kjo pikturë është një pikturë pothuajse shkompozuar, po të shikosh edhe formacionet e ushtarëve ose punëtorëve të cilët po bëhen gati të marrin pjesë në manifestimin e 1 majit, janë të markuara dhe të vendosura në hapësirë në mënyrë të çrregullt. Është një pikturë në fakt që si temë është pothuajse unike në periudhën që po flasim. Është ndërtuar si një skenë brenda skenës, si shikon edhe stadiumi është kthyer si një skenë brenda skenës së madhe. Është një imazh i cili është glorifikimi i ngjyrës dhe i formës, që në këtë periudhë është personazhi kryesor i artit vendas. Siç thash, nuk cënohet tema. Temat janë brenda logjikës kohës. Temat janë përcaktuara, nuk diskutohen temat, nuk mund të shpikësh tema. Por formën ama mund ta superojmë. Ja ku kemi edhe disa piktura ndërkohë të asaj periudhe ku mund t'i krahasojmë. Po, kjo është një nga, po themi, temat tipike. Unë në fakt aty në katalog kam ndalur sepse mundësia ishte për projektin që kur mori shkasit të bëhej, me mbështetjen e drejtorit Artan Shabane, që ishte në atë kohë në Galerinë e Arteve, ishte mbështetësi kryesor bashkë me Gen Digikolën të projektit. Unë isha thjesht implementuesi, pa vullnetin e tyre kjo s'mund bëhej. Pata mundësi që të bëja një tekst gjatë, dhe një tekst gjatë i mund të shtjellosh shumë ide, dhe brenda ideve pastaj ti mund të ilustrosh. Pra mos bësh një katalog për efekt të imazhit, por të bësh një katalog i cili imazhi është në funksion të kohës dhe koha mund të shpjegohet. Dhe kjo është një nga rastet tipike, kur një pikturë nga më të famshme të kohës, që quhet Zëri i Masës, është pikturë Zëri i Masave, i Sali Shiakut, një nga piktorët të mirë të kohës vet. Si shikoni, është një pikturë e cila merr shumë frymëzim nga një pikturë shumë e famshme e historisë së artit, që është një pikturë e Velasquezit, dhe quhet Las Meninas. Konsiderohet një nga pikturat të mira të gjitha kohërave, Las Meninas, dhe për piktorët është mbetet një destinacion, po themi. Për studiuesit është akoma një spërmarrje përtej, sepse akoma nuk ka një version zyrtar se çfarë ka dashur thot autori me këtë pikturë. Po por flasim për një kohë ku piktura nuk ishte konceptuale, ku piktura konsiderohej një hapësirë e lirë, ku secili mund të marrë pjesë dhe mund ta interpretojë atë si të dojë. Kjo është një pikturë bërë nga një piktor i mbretit, që ishte në funksion të oborrit, dhe pikturat që ai duhet bënte ishte në funksion të pushtetit të mbretit. Dhe kjo pikturë që u krijuar nuk kishte temë, nuk dije se për çfarë ishte bërë. Në fjalë që as emri nuk ju vendos, dhe titulli është vendosur më pas. Për te gjitha këtyre, për ato piktura mund të flasim me orë të tëra, Sali Shiaku e mori si shembull pikturën dhe e ktheu studion e artistit, e ktheu në skenën e implementimit të ideologjisë kohës. Dhe çfarë po ndodh tek piktura e Sali Shiakut? Janë futur disa punëtorë brenda në studion e artistit dhe po shohin pikturat e tij. Dhe njëri prej punëtorëve, pa pritur, fillon dhe interpreton pikturën, po shpjegon pikturën, kthehet improvizohet në Ciceron.
Dhe Sari Shiaku që shikoni që është ai burri me këmishën e bardhë të punës dhe me penela në dorë, që është vetë piktori, ai po hesht. Dhe po le punëtorët flasin, sepse arti i tij në fakt dedikohet atyre. Kjo është fjalë tema dhe prandaj quhet zëri i masave. Do të çojmë një tjetër krahasim të tillë me dy piktura të tjera. Po kjo është më drejt për drejt se sa piktura e shkuar. Këtu kemi të bëjmë me vallën e jetës të Matisit, e cila përthyet në realitetin shqiptar nga Abdurrahim Buza, një pikturë shumë të ngjashme ku të gjithë personazhet e etnofolkut shqiptar të asaj periudhe janë futur në një valle të gjithë bashkë, si lloj kremtimi i asaj që ishte identiteti folkloristik shqiptar, identiteti etnik dhe etnografik shqiptar. Dhe si shikoni personazhet janë të gjitha të barabartë në trup me njëri tjetrin, por kostumet e tyre janë të ndryshme, që përfaqësojnë gjithë krajinat e Shqipërisë. Është një nga pikturat e famshme të asaj kohe që u përdor shpesh edhe për festivalin Gjirokastrës, të këngës popullore etj. Shkojmë edhe me një tjetër foto. Bëjmë një tjetër krahasim. Është një nga pikturat nga veprat e Gazmend Legës, jemi në fundin e viteve 80, këtu jemi në ato pikturat, nga ato vepra të cilat kryesisht janë zhvilluar në një kohë ku jo të gjithë veprat u ekspozuan. Janë disa artistë që kanë mbajtur një shndrim, kanë krijuar në fshehtësi, ka shumë artistë të tillë në fakt në Shqipëri, si në vitet 70 ashtu edhe në vitet 80. Kjo është një vepër e tillë. Kjo është një nga veprat e krijuara në fshehtësi. E krijuara dhe të ekspozuara më pas, të ekspozuara në vitet 90. Kjo është e vitet 88-89, mos gaboj. Dhe Gazmend Leka në atë kohë ishte relativisht i ri, ishte ke 30-at, punonte për Kino Studio. Edhe kjo vepër gjithashtu. Dhe me lirimin e rënën e sistemit, profesor Gazi, që është një nga mbështetësit kryesorë të punës time në studiumore, fakti ishte do kthej një nga protagonistët absolut të artit të viteve 90. Këto do ishin thjesht imazhet e para që ai do propozonte. Tashmë këtu kemi kaluar në një tjetër epokë të Po këtu jemi në vitet 80. Këto janë disa nga ilustrimet e librit Tregimet Moshës Shqiptare, librit të Rëshkutelit, është nga librat e famshëm të asaj periudhe. Autori është Gazmend Leka, është ilustratori i librit. Ilustrimet ndodhen nga Galerinë Kombëtare të Arteve. Ne, brezi im, po themi, viteve 80, që kemi lindur në fillimin e viteve 80 ose më çikmë para, me këto imazhe jemi rritur pak a shumë, sepse imazhi për ne ishte një dritare tjetër. Dhe këtu ndryshon edhe realizimi i pikturës, apo jo? Po, këto janë imazhe, janë ilustrime të një libri. Në atë kohë ilustrimi ishte një dritare tjetër për artistin për të krijuar diçka ndryshe, për të dalë nga skemat standarde të asaj që kërkohej në ekspozitat e kohës. Kemi parasysh ekspozitat shpesh ndërtoheshin nëpërmjet tematikave. Për shembull, në kohën e fund vitit ishte festa e nëntorit, për shembull, pastaj ishin festa e ushtrisë, që kishte tablo me temë ushtrisë, dhe kështu me radhë. Kjo është një pikturë në Jada Hamzës, quhet Faj, edhe kjo është një nga tablot tipike të fundit viteve 80, ku si shikoni tashmë nuk ka më temë politike, por bota e brendshme një vajze në pubertet kthehet në temë qendrore të veprës. Jemi në një periudhë në thojza krize, sepse po kalojmë nga një pikturë shtetare, pra e bërë dhe kërkuar nga shteti, në një pikturë ku artistët ndjehen të lirë të imponojnë, të propozojnë temën dhe formën e pikturës. Ermir, cilat janë ato vlerat e vërteta të realizmit socialist dhe të artë të realizmit socialist dhe si duhet trajtuar ndërkohë një produkt i cili ka shkaktuar, ka qenë në një epokë ku ka shkaktuar dhimbje? Po, besoj, vlera një vepre arti mbetet në profesionalizmin e saj. Dhe kjo është një pjesë që nuk mund të vetë në diskutim. Duke pasur parasysh që artistët e asaj kohe ishin artistë cilët kishin për shkolla shumë të mira, kanë qenë përzgjedhur si studentë shumë të mirë, dhe profesionalizmi i atyre veprave është maksimal. Dhe kjo është përtej diskutimit. Tema ishte tipike e kohës. Në fakt, çdo gjë që u bën atë kohë, u imponua nga shteti. Shteti totalitar, diktatura e proletariatit që në atë kohë konsideroi, ishte një format i cili ju diktua shoqërisë në gjithë qelizat e veta. Pra edhe vuajtja, dhimbja dhe persekutimet dhe edhe njerëzit që e vujtan në mish atë periudhë
ishin në produkte e asaj kohe njësoj si artistët. Artistët që krijuan në këtë periudhë, në fakt, pjesa e madhe e tyre, unë i kam intervistuar një pjesë të rëndësishme, dhe të gjithë e vuan impresionin e të pikturuarit. Pra ato ishin bashkëvuajtës. Patjetër që mes tyre kishte edhe persona cilët përfituan, kishte persona cilët ngritën karrierën e tyre edhe mbi xhelozit mes shokëve, edhe kur spionuan njëri tjetrin, edhe kur ndihmuan që dikush prej tyre të futej në burg. Po kjo është e gjitha në produkti një sistemi. Një sistem nuk mund të nuk zhduket. Ne se kemi luksin që të sillemi kaq keq me të kaluarën tonë. Ne të shkuarën tonë nuk mund ta mbyllim, as nuk mund ta hedhim ta mbyllim në sirtar. Njësoj siç bëri në fakt diktatura e saj kohe. Diktatura e saj kohe shumë imazhe i mbylli dhe nuk i tregoi kurrë. Tregoi vetëm ato imazhe që donte. Neve nuk mund të sillemi kështu. Tash prapë me të kaluarën tonë. Ne jemi një vend i cili ka një histori shumë të lashtë, por të dokumentuar shumë pak. Kështu që shekulli 20 është ajo periudha e historisë e cila ka shumë imazhe, të cilat neve thjesht duhet të ripropozojmë, jo si vlera më e lartë që ka prodhuar ky vend, por si një segment, një kohë të caktuar, dhe kjo duhet të shpjegohet të rinjve që kanë lindur në 97-98. Që përmbysjen e sistemit për shembull as nuk e din çfarë është. Nuk kam student, jap mësim, jap historinë e artit shqiptar si lënd. Dhe kur i them rrëzimi i monumentit, një pjesë e tyre nuk e kanë idenë se për çfarë flasim. Dhe unë thjesht kujtohem që ato kanë lindur edhe nga 99 edhe nga 2000. Dhe për ta rënja e monumentit të Ermir Hoxhës është një aspekt i historisë, njësoj si zogu, si kushdo tjetër. Mirë, Ermir, nëse do të flasim për ndonjë formë të errët apo të pa eksploruar të asaj kohe, cila ka qenë? Po mendoj që një pjesë e madhe e veprave që janë realizuar në atë kohë akoma nuk njihen, sepse ndodhen ende në studiot e artistëve. Një pjesë e madhe e veprave janë realizuar fshetas, jo domosdoshmërisht kanë qenë kundër regjimit, ka pas dhe tilla patjetër. Ka një lloj, po themi, tendence për të fituar një vend si disident asaj periudhe. Në fakt, disident të hapur të asaj periudhe nuk ishte. Edhe shkrimtarët të mëdhenj të asaj periudhe e kanë pranuar që disidencë të hapur ndaj regjimit kohën e komunizmit nuk mund të kishte. Por mund të kishte një disidencë të heshtur, që ndodhi me shumë artistë. Ne thjesht duhet jemi të kujdesshëm që secili prej tyre të marrë vlerën që do. Koka sa duash. Botime ka shumë, janë bërë shumë botime. Monografi kryesisht, dhe secili prej tyre do marrë. Fotografia në fakt mbetet një nga ishujt më të pasbuluar ende të kohës shekullit 20. Jo vetëm për periudhën e komunizmit, por për gjithë periudhën përpara komunizmit, dhe akoma më përpara. Fotografia, unë jam një nga personat që merren dhe me fotografinë. Është përfshirë edhe në album. Aty ka dhe postera, ka dhe grafik, ka dhe shumë fotografi që kryesisht kanë qenë kopertinat e revistës Ylli, që ka qenë një nga mediumet kryesore propagandistike të kohës. Dhe ato ecin paralelisht me njëra tjetrën, në fakt. Zëvendësojnë njëra tjetrën, janë shoqe, ecin përdore. Por fotografia për një kopertinë kishte mira të tjera që nuk përzgjidheshin. Dhe me qindra mira imazhe nuk janë treguar kurrë, që është imazhi i Shqipërisë asaj kohe. Dhe përtej këtyre janë gjithë fotografitë pasaj që njerëzit kanë bërë me njëri tjetrin. Kështu që fotografia mbetet gjithmonë është fytyra tjetër e Shqipërisë sekrete. Dhe Shqipëria sekrete është shumë e madhe se Shqipëria që është dukur deri tash. Pritet një historia e artit shqiptar, është një tjetër botim që ti ke dorë momentalisht edhe që do botohet shumë shpejt, mbase nga marsi. Po, unë jam në fazat finale të dizajnit dhe është projekti më ambicios, po themi. Kam mbi 10 vjet që po merrem. Pse dhe çfarë trajton? Është historia e artit shqiptar nga mesit 800-s deri në vitet 2000. Është periudha e artit shqiptar, ajo që konsiderohet nga shqiptarët për shqiptarët. Dhe jo më kot, në fakt fillon në një datë që quhet 1858, që është viti kur daton dhe fotografia e parë shqiptare, sipas regjistrave të fototekës Marubi. Dhe që nga ai moment në Shqipëri lind një imazh real. Më në fund fjalë shqiptarët të shohin njëri tjetrin, edhe lejnë një gjurmë vizive të asaj që ishte. Dhe nga ky moment fillon një histori tjetër e artit shqiptar. Dhe unë e nisa në fakt që këtu historinë e artit shqiptar, jo se më përpara nuk ishte, është arti bizantin dhe post-bizantin që është pjesë shumë e rëndësishme të trashëgimisë kulturore shqiptare. Por duke filluar nga 1858, është ky imazhi real që më intereson shumë.
dhe mbyllet 2000. Fillon në kohën e turkut, që le themi ndryshe, në mënyrë popullore, flas. Dhe mbyllet me artistët shqiptarë që shkojnë në Bienale Venecias. Domethënë është një periudhë gati 150 vjeçare, e cila është një periudhë që ka një dinamikë të jashtëzakonshme. Aty futet edhe arti në kohën e monarkisë, edhe arti në kohën e kur Shqipëria është akoma pjesë e perandorisë osmane, është në kërkimin e identitetit. Kemi pastaj institucionet e para që janë kohën e zogut, pastaj kemi artin komunist, që është një bastion shumë i rëndësishëm i kuptimit asaj që neve jemi sot. Dhe pastaj kemi gjithë këto pranverat, siç është periudha e liberalizimit, që ka hapësirë të konsiderueshme në libër, ashtu siç është pastaj edhe pranvera e dytë që unë e quaj, që janë fundit e viteve 80, që është periudhë shumë e bukur, shumë dinamike ajo. Pra është ndarë në kapituj. Po, është ndarë në 5 pjesë dhe mbyllet me vitet 90 që janë një periudhë, është periudha e parë e demokracisë në Shqipëri, ku artistët kuptojnë që ajo liri që kishin kërkuar për aq shumë kohësh ishte një peshë cilën jo të gjithë mund ta përballonin. Sepse liria është e bukur ta kërkosh, por kur e ke pastaj e kupton që është peshë në vetë, është me cilën duhet të merresh. Imagjino për një moment për shembull ku nëse në komunizëm të gjithë veprat ishin të diktuara dhe forma ishte diktuar, ishte një lloj komforti sepse ti punoje në bazë parametrave që kishte përcaktuar shteti. Momentin që si kishe më këto, nuk kishe më as studion ama, s'kishe më as telajt, as bëjrat. Tash ishe i lirë që në një sipërfaqe të bardhë ti të krijoje gjithçka nga e para. Dhe për artistët gjithçka nga zeroja ishte një sfidë shumë e madhe. Jo të gjithë e kaluan. Një pjesë e madhe, normalisht. Sigurisht u bën ato seleksionimet më pas të kohës. Pa diskutim që të uroj shumë urime për sukses në fakt, pasi urime do t'i uroj pasi ta botosh edhe mbase do rivish tek unë që të flasim më gjatë për atë botim, pasi është vërtet një sfidë dhe shumë prestigjioz. Nuk është çudi apo e re që unë të them tashmë që ne do të vazhdojmë me foto, pasi ne kemi ndjekur pafund foto deri më tashmë që kanë qenë pjesë e katalogut tënd Ermir, por ishin stereotipe apo foto të periudhave të ndryshme të realizmit socialist apo dhe jo, por tashmë do të shohim 3 foto të tua që i ke përzgjedhur Personalen dhe do na thuash pse ke përzgjedhur këto 3 foto. Shkojmë me të parën. Po kjo është një nga skicat. Në fakt unë kur fola me organizatorët e programit, ndodha pak në një lloj ngorçi, kam përshtypjen që ndodh me të gjithë. Të zgjedhësh 3 imazhe që mund të personifikojnë jetën tënde është shumë vështirë. Sigurisht, unë nuk di në do ta bëja dot apo jo. Dhe unë zgjodha 3 imazhe që cilat përfshin pak edhe profesionin për të mbetur në temë. Mos po vën veten time në plazh për shembull, se kishte ndaj kuriozitet. Po mund të kesh një histori shumë interesante edhe në plazh. Kjo është një skicë e fundit të 800-s, është një skicë e bërë nga Koli Dromeno, është një apokalips njerëzor, është një njeri po piqet në hell. Dhe është një nga imazhet më të çuditshme që ndodhet, është pjesë e fondit të Galerisë Kombëtare të Arteve. Një nga imazhet të cilat ka rënë pak në sy, u ekspozuar për herë të parë në një ekspozitë të fotografi, të vizatimit që bëri Artan Shabani në atë periudhë. Dhe këtu kemi disa personazhe që janë të botës reale dhe disa personazhe që nuk janë të botës reale. Ata që janë me krah janë djallush, janë djaj, kurse personazhet real janë përpara një zjarri që po pjek një qenie njerëzore. Dhe si shikoni kemi një hell njerëzor i cili po pjek një person dhe mbasi të piqet e personi i parë do piqen edhe 2 personat e tjerë që shërbejnë si mbajtësit e hellit dhe në mes të kompozimit është figura një femre. Tema është shumë e thjeshtë, është shpjeguar nga Alexander de Grand, që është një francez që jetonte në Shkodrën e fundit të 800-s, ishte konsulli francez në Shkodrën, kur flasim Shkodra ishte vilajet, ishte pjesë e perandorisë osmane akoma, dhe flet për poligamin. Është martesa e dyfisht është tema. Ajo gruaja është martuar me një burr që ishte dëgjaj martuar. Dhe kjo është mënyra se si ndëshkohet, si ndëshkoheshin mëkatarët sipas vizionit artistik, në momentin që një katolik fillonte dhe huazonte zakone që në atë kohë quheshin zakone turke. Ky konsulli francez, Alexander de Grand, në një libër që quhet Souvenir de la Haute Albanie, është kujtime nga Shqipëria e përme. Është një libër i cili flet për Shqipërinë e asaj kohe dhe ka dhe pikturën, që është kjo, nga si ja ka dalë kjo skicë. Dhe ai shpjegon që vajza është duke mbytur burrin e saj, kurse përveç ka kapur vllajën e saj. Kurse 2 personazhet që janë në ansore janë 2 vjerrot respektiv, cilët kanë lejuar që një vajzë të martohet me një burr të martuar, dëgjat martuar.
Dhe mbasi të piqet figura para, ajo do bëhet copa, do ta hajnë djajt, pastaj do piqen dy figurat anësore, edhe ato do bëhet copa pastaj do të piqet edhe do vritet pra. Goxha feministe. Po, kurse femra nuk do preket, sepse femra ishte viktim e realitetit konservator të kohës. Është një pikturë që tregon se si perceptohej e keqja në atë kohë, dhe çfarë ishte morale dhe jo. Ishte një kohë kur diskutohej midis moralit kristian dhe moralit islamik, dhe ky diagram shpjegon që kishte filluar të bëjë çik probleme mes katolikëve, kishin filluar të uvazonin zakonet muslimanëve, të merrin disa gra. Dhe priftërinjt përdorin këto imazhe për t'i treguar malsorëve që po të merrin gra plus, çfarë ndodhte. Dhe ky ishte imazh për t'i tmerruar. Po, në fakt është i tillë. Unë prandaj solla se është një imazh unik. Po, edhe tepër interesant. Për ta shtensionuar paksa, në fakt mbetemi pothuajse në temë. Ky është një nga portretet, autori është Zef Kolombi, është autoportret i tij. Është një portret që mua më pëlqen shumë sepse është një portret shumë i vërtetë. Në fakt, artisti di shumë herët, dhe kjo është një nga pikturat e fundit të tija. E ka bërë vetëm një vit e pak para se të vdiste, duke ditur që të vdiste, ishte ai smur, një smundje tipike të kohës. Dhe ai bën këtë autoportret. Unë sa herë shikoj këtë pikturë më ngjall një vlerësim, një admirim për forcën e madhe njerëzore që ka ky artist, për treguar veten e vet përballë gjithë të tjerëve se kush ishte. Dhe e dëshmon atë me një intensitet të vështrimi dhe mënyrën se si ai prezanton veten është aq e gjallë dhe aq e vërtet sa unë për herë më bën shumë përshtypje për dramën e madhe që ai jeton dhe nuk ka frikë ta tregojë këtë tjerët. Pavarësisht se po ndahet nga jeta shumë shpejt, por testamenti i tij i fundit është një testament piktorik dhe ai lën dëshminë e tij si piktor me forcën e vet maksimale. Edhe në fakt një portret shumë jetësor. Po, dhe është një nga portretet më të mira të artist shqiptar, nga portretet psikologjike që quhen. Prandaj dhe më bën shumë përshtypje. Do të shkojmë edhe me foton e tretë edhe të fundit. Rënja e bustit. Po, ka lidhje pak me atë që po thonim. Historia në vetvete, që është një nga fusha me cilën unë merrem, po themi, është një mënyrë për të parë të shkuarën për të kuptuar tashmen. Nganjëherë shpesh historia mund të jetë problem për njerëz ose bezdi. Për një pjesë mund të jetë një hapësirë për të marrë interesi ose hobi, po themi. Por në fakt historia është arsyeja se pse ne studiojmë historinë është për të kuptuar se ne kush jemi tash dhe për të projektuar të ardhmen. Kështu që edhe imazhet e tilla ku po themi shqiptarët për një moment morën fatin e tyre në dorë dhe rrëzuan monumentin e simbolin e diktaturës, është një moment i cili për gjithë ne që kemi jetuar atë periudhë, pavarësisht se unë ishte ndëgjur relativisht, është një moment shumë rënqethës. Për herë të parë, populli shqiptar mori në dorë fatin e tij në një mënyrë vendimtare. Imazhet e tilla në ditët që jetojmë janë shumë dramatike, por janë dhe shumë të vërteta, në fakt. Në këtë apati të madhe që jeton shoqëria shqiptare, me një destinacion sa të afërt dhe të largët që është Bashkimi Evropian, një reflektim mbi të shkuarën dhe një vlerësim i një vitalitetit të madh që ka ky popull, është për mendimin tim shumë e rëndësishme për tu theksuar. Dhe përmbysja e keqes të madhe, që ishte komunizmi në kohën e vet, është një nga mesazhet më të mëdha që mund t'i japi vetë populli shqiptar, qoftë me një imazh. Dhe ky imazh është një nga imazhet më të fuqishëm të periudhës moderne shqiptare. Unë mendoj që është pasyra më e mirë me cilën mund të identifikohet rinia e sotme, në momentin që ajo kërkon drejtat e saj për një shkak o për një shkak tjetër. Plotësisht e saktë. Doja të thoja që do i lëmë një anë fotot, por në fakt nuk është edhe fare kështu, pasi ne do të bëjmë një lojë së bashku tashmë me disa emra të personazheve shqiptar, duke i bashkangjitur stereotipet cilët ne folëm pak më parë, në fillim bisedës tonë më saktë, të realizmit socialist. Dhe nuk do t'i lëm fotot, pasi do t'i shohim edhe të ilustruar me foto personazhet në ekran, për të ardhur sa më afër si imazh dhe për t'i përcaktuar një stereotip. Ermir, jemi gati. Shohim çfarë emrash ka tek goglat dhe i shohim dhe t'ilustruar me foto. Këngëtarja Mariza Ekonomi. E shohim Marizën, edhe ja gjejmë një stereotip të realizmit socialist. Në fakt po, edhe kjo bereta është një beret tipike franceze, një shoqërie shumë revolucionare,
mund të mbetet një nga i tharët e ideologjisë asaj periudhe, për humor patjetër. Është një personazh shumë i qeshur, dhe e qeshura socialiste në fakt ishte një nga simbolet kryesore të mëdha, kështu që mbetet një personazh pozitiv i të reje socialiste të asaj kohe. Shkojmë me Artan Shabani. Tani, fakt, është pak e vështirë në këtë imazh që kemi këtu, është personazhi në atë kohë do konsiderohet si një personazh negativ, sepse ka një imazh teje të huaj. Po, e vërtet. Dhe një imazh i huaj në atë kohë ishte konsiderohet si një akt politik i cili cënonte uniformitetin e shoqërisë shqiptare, kështu që tani pavarësisht se kemi mikë të duam shumë. Po, sigurisht, po flasim për prototipat të kohës realizmit socialist. Është vetë dizenjuar si një personazh negativ. Pasi imazhi i tij për ditët e sotme është shumë interesant. Patjetër, besoj që edhe kërkon atë. Po mundohemi t'ia përshtasim kohës. Albani Mani. Shohim Albanin. Po Albani, me çfarë? Albani ka një portret shumë psikologjik, duket si një nga shkrimtarët e asaj kohe, duket si një nga ndërtuesit e fizionomisë së realizmit socialist, me këto sy të inteligjent, që këngëtar që unë e preferoj shumë. Dhe mendoj që kështu mund ta shohësh një stereotip i intelektualit të kohës. Pas kam përshtatur edhe foton Albanit, fiks me këtë shikimin po, dhe me këmishën e bardhë, me këmishën e bardhë. Olen Cezari, violinisti Olen Cezari. Olen Cezari kam përshtypjen që në një mënyrë ose tjetrën për kohën do kishte qenë një personazh i vështirë për të përballur me realitetin, sepse ka një lloj virtuozizmi i cili nuk shkonte shumë për krah me kohën, kështu që besoj dhe ishte një personazh të negativët. Po, do vunte pak. Jo, do thjesht do ishte më tepër artistë se duhej, në atë kohë duhej artistë, por artistë duhej kontrolluar. Po, sigurisht. Dhe Oleni do kishte problemet e veta, besoj, po të jetonte në atë kohë. Ervin Saljani. Po, me personazhet e politikës është gjithmonë pak e vështirë të japësh një pozicion në kohët e tjera, por duke konsideruar portretin e ëmbël dhe të qeshur, dhe veshjen... Flokët shkurt, pa mjekër. Po, duket si një personazh shumë konform kohës që po flasim, kështu që mund të ishte një nga personazhet që do çonte gjërat përpara, besoj, në mënyrë shumë direkte. Nuk mund të ishte një partizan, për shembull, nëse do i vinim atë beretë. Jo, nuk duket shumë i butë për të qenë një partizan. Ky është personazhi i fundit, personazhe, pasi është femër, Rozana Radi. Rozana Radi duket në këtë moment si edhe kjo si një personazh antikonformist e viteve 60, nga ato që tentonin të thyenin rregullat. Është një personazhe pozitive për veten e saj, po besoj do të përfundonte negative për kohën. Apo sipas kanë gjetur edhe një foto rozit që të çan me sy. Po, një portret i cili ka intensitet që koha nuk besoj që do ta donte shumë. Edhe sensualitetin që ka. Po. Ermir, këto ishin edhe emrat përzgjedhur në Google, sigurisht që kjo lojë ishte me konotacion humori. Patjetër. Por që unë të falenderoj shumë për bisedën e këndshme që patëm bashkë, që erdhen personale, dhe shumë urime edhe njërë për botimin tënd edhe atë që do të vi. Këtu ndajemi dashur miq me Ermirin, duke shpresuar që e keni shijuar edhe ju bisedën dhe komplet rrugtimin që ne bëm për periudhën e artit të realizmit socialist. Vazhdoni që ndroni me ne pasi kemi ende një të ftuar.